Mirë mbrëma. Fatmir Sejdiu ka qenë president i Kosovës në periudhën më të rëndësishme të saj, atë të definimit të statusit final. Ka qenë edhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës në periudhën më të vështirë të kësaj partie, humbjen e liderit historik Ibrahim Rogovës dhe më pas ndarjen e saj. Ai u tërhoq nga politika aktive në vitin 2009, kur u mund nga njeriu i tij në garën për kryetar të LDK-s. Fatmir Sejdiu kishte vazhduar të jetë i zëshëm edhe pas këtij kuvendi, por pothuajse një vit më parë ai ndali pothuajse të gjitha paraqitjet publike. Ku ka qenë zoti Sejdiu gjatë kësaj kohe? A do t'i kthehet sërish politikës aktive, si e sheh ai sot LDK-n dhe proceset politike në të cilat po përballet vendi? Përgjigjet në këto pyetje do t'i marrim sonte në Presing nga presidenti Sejdiu. Zoti president, mirë se erdhët në Presing. Mirë se u gjeta, përshëndetje. Thash edhe në hymje që kohën e fundit nuk është si një pa. Është raportu për disa telashet juja shëndetësore, po sot po dukeni shumë mirë. Po mirë jam edhe mirë dëshiroj që të jenë gjithë njerëz e vendit tim, po dhe të tjerë, absolutisht me nevojën që secili njeri ka çka jep prej vetvesës, në kuptimin e asaj që e ka pjesë përvojës edhe të dijes dhe të energjisë. Dhe po ashtu, unë vërtet kam pas disa probleme shëndetësore që i kam ka përsyer fale dhe intervenimit shpejt të ekipeve me cilat më kanë pas në trajtim dhe kanë shkuar shpejt thjesht dhe kam ta quajmë një servis të plot dhe tash kam bet që të ecet pjesa stazës tjetës aq sa ka dhënë Zoti. Por desha një korrigjim të vogël me atë 2009-shën sepse vrej që disa herë e keni përmend. Është 2010 që është, në 2010 është në fund 2009. Është në fund 2010. A 2010, në nëntor, apo në dhjetor? Në shtator unë kam dhënë dorëheqjen si president, në dhjetor ka ndodhur një kuvend në mënyrën se si ka qenë dizajnuar. Pavarësisht prej kësaj, unë mund të them se vërtet janë zhvillime interesante edhe ato të kohës sa unë kam qenë, por janë zhvillime interesante edhe të periudhës më avonshme në Kosovë, se cila ta quajmë në pjesën e gravitimit vetë në misionin që kanë pas edhe subjekte politike, po edhe vendi vetë, por them paralelisht se ka shumë çështje që nuk janë përmbush në kuptimin e asaj çfarë kemi pritë si njerëz, dhe mendoj se ka nevojë që Kosova të ngjesh mirë thjesht rradhët e veta, flas në kuptimin më pozitiv të mundshëm për të ka përsyer edhe sfidat që i ka para vetes. Me çfarë merreni, shkoni në fakultet, keni akoma zyrët si ish president, apo nga punoni zakonisht? Po shkoj në fakultet për të dhënë mësim, nuk shkoj për të marrë ligjërata, por mësoj edhe, po bëjmë ahipa. Mbaj mësim, kam mbajt rregullisht, jo në 3 vitet e para, jo, kam pas një nevojë pushimi, por në fazat e mëavonshme kam statusin ta quajmë në fakultet si i jashtëm. Mbaj orët e mësimit, i mbaj me rregull, kujtoj edhe me një përkushtim të veçantë. Gjithmonë e them edhe me miq, natyrisht jo para studentëve, mbaj mësim derisa djersa të më shkojë rrugës së shpinës, sepse dëshiroj të përkushtohem me krejt potencialin që i kam para studentëve. Dhe mendoj se paralelisht është një ta quajmë kundër përgjigje e mirë, sepse ata janë tepër të interesuar që të përcjellin ciklet që unë mbaj rregullisht në 2 semestrat. Dhe kam në universitetin publik, por kam majtë edhe për një kohë dhe në universitetin AB, apo në kolegjin AB. Zyre momentalisht nuk kam pas një, ta quajmë, si pas ligjit ka qenë që presidenti vendit të ketë një zyre, përveç statusit diplomatik që ka të sigurimit, ta quajmë me të ardhura dhe atë pjesën sociale, një zyre që mban 5 vjetë dhe 7 muaj tranzitor. Ato kanë përfunduar, por tash është ndryruar ligji, sepse ka qenë një paradoks në ligjin e Kosovës, është shumë interesant, që presidenti të shfrytëzoj zyren për 5 vjetë dhe të ketë një staf mbështetës, ndërsa zyrtarët e lartë të shtetit të tjerë që janë 5 kategori, duke filluar me kryeparlamentaren, kryeministri i vendit, kryetari i gjykatës kushtetuese, gjykatës supreme dhe prokurori i shtetit ta kenë zyren e përjetshme. Kështu që ka qenë diçka që është korrigjuar në ndërkohë dhe ka pas e di keq interpretime të lloj-llojshme. A jeni në kontakt me njerëz, takoni njerëz apo përpos studentave nuk keni më të interesuar shumë më marrë me këtë pjesën
e njerëzve me cilët keni udhëtu dhe gjatë vitet 90 dhe më pas? Jo, unë kam miq politik? shumë nga jo kohë edhe ndërkohë, absolutisht edhe takoj me ta, kaloj kohë, bisedojmë për problemet. Bisedoj edhe me njerëz që janë në pjesën aktive të politikës, absolutisht, sepse kam miq edhe nga ta. Nuk kam bërë një prerje që do të kupton të tërheqen time si njeri dhe ta quajmë në një farë mënyre distancën nga zhvillimet që ndodhen në vendin tim. Fundja, pavarësisht pozicionet që kam në realitet me jo përgjegjësi të drejtë për drejta, gjithmonë e kam quajtë të nevojshme të jem një ofertë e vazhdueshme për temat saktuara, cilat natyrisht se jam këshilluar nga njëherë dhe natyrisht se kam pas po ashtu një angazhim të vazhdueshëm pjesëmarrje në konferenca ndërkombëtare në forume të ndryshme, të cilat nuk kanë paraqe të më thrasin edhe tash fundit isha në kthim nga Shtetet e Bashkuara, isha në një konferencë jashtëzakonisht interesante që u mbajt në Vjenë, është paqja universale botërore, është një lloj mekanizmi jashtëzakonisht me renome, ku marrin pjesë edhe përfaqësues, edhe zyrtarë të lartë të shteteve, ministrat jashtëm, edhe në cilësi të ndryshëm. Më shumë po ju thrasin jashtë apo këtu brenda? Fatkeqësisht më shumë jashtë. Më shumë kanë thirrë jashtë se sa brenda. Ka ndodhur brenda në 2-3 cikle që kam qenë i ftuar nga Ministria e Jashtme. Kam mbajt në një farë mënyrë fjalë para ambasadorëve të Kosovës, sepse është ai konferenca ambasadorëve që mbahet në 10 orë ose në janar. Në 2-3 raste dhe ka qenë në një rast tjetër që janë mbajt për ndonjë temë të rëndësishme. E di se presidenti i vendit së vonim ka thirrë në një konferencë që ka qenë për pajtimin qytetar, ata hapa që ai kishte mend ti maj të ndërmarr dhe kam mbajt një quajmë, kam shpreh mendimin tim se çka është. Fatkeqësisht në fazat e mëhershme jo. Unë në momentin kur kam dhënë dorëheqje dhe në momentin kur ta xham pasuesi im që ka pas detyrën sipas kushtetutës zoti Krasniqi për atë periudhën tranzitore, ka marrë detyrën, pastaj Pacolli, zonja Jahijaga dhe zoti Thaçi, kam ofruar me atë pjesën e përshëndetjes time, ta quajmë për misionin që kanë, për përgjegjësitë që kanë, kam ofruar gatishmërinë time për çdo kohë që të kenë nevojë për diçka. Ai kërkuan ndonjëherë konsulta lider të institucionit? Jo, asnjëherë. Fatkeqësisht jo. Po i din vetë. Nuk ka ndodhur, i din, po natyrisht secili ka pas fazën e vet të punës. Jo, nuk ka ndodhur. E di se ndodh në vende të tjera, e di se ai mision që duhet të ketë një president me mandat të përfunduar, është që të jetë në shërbim prapë të vendit vet, para sa ka nevojë. Unë natyrisht aty është edhe arsyeja pse bëhet ai ligj. Absolutisht, është arsyeja themelore është ajo sepse njeriu ka, sidomos në periudhën që ne kemi ka përcjell faza tepër të ndjeshme, jashtëzakonisht dinamike, e quaj përgjithsisht të suksesshme, ka pas edhe çështje që kanë mbet të prakryera dhe ne nuk kemi butonin bërthamore, bëjmë ai nga një herë për thënë formulën se cila është ajo shifra e rëndësishme, por kemi diçka tjetër që është tepër e nevojshme të bartë. Një përvojë e rëndësishme? Absolutisht po. Unë në ato pjesë të formulave esenciale që i kanë qenë, i kam përcjell me të parën zotit Krasniqin atë kohë, se cilat janë disa hapa të cilat ne kemi ndërmarrë, kemi met në gjysë, cilat janë pjesë e mbetura thjesht të pakryera si duhet, dhe cilat janë diçka nga të ndjeshme që kanë qenë ndonjë temë shumë e ndjeshme që nuk ka qenë për publikun dhe që s'është as sot. Nuk e di nëse ju më keni thonë ose dikush prej njerëzve tuaj që jeni duke shkruar libër, kjo para disa kohëve, ndoshta pasi që e latë presidencën. Çka ka ndodhur me atë libër? Po unë jam thjesht e kam kryer ta quajmë atë skicimin final, ka çështje që i kam nxjerr nga pak edhe si inserte. Nuk është larg, besoj se do të përfundohet. A do të jetë diçka që do të marrim vesh për herë të parë në... Unë besoj se po. Ka çështje që janë të nevojshme që dalin para publikut. Ta zgjam për pozicionin tim, për çështjet, për zhvillimet që kemi pas, për ato ta quajmë rrapatje. Pjesa e 90 apo më shumë një fokusuar te pjesa e definimit të statusit? Jo, kjo është kryesisht ka të bëjë me pjesën e mandatit tim si president. Ku Të 90 është një rrëfim shumë më i gjatë, është një rrëfim shumë më i gjatë. Por ka dhe diçka që unë do t'jem shumë i kujdesshëm se libri kujtime shkruhet një herë, nuk shkruhet 2 herë. Këtë kam thënë edhe në një rast më përpara, sepse aty është vetëm një vërtet, ajo vërtet si e ndjen vetë kryepersonit, ta quajmë apo vetja ime, dhe nuk do të jetë ta quajmë rradha tjetër, them bagadal se këtë kam shkruar, po nuk është kësaj, por është pak më ndryshe. Prandaj dëshiroj që ajo të jetë
thjesht e prezentuar edhe me argumente plus, me pjesën e dokumentacioneve që kemi pas dhe që disponojnë natyrisht, edhe tjetë ta quajmë me verifikuar me shumë zhvillime që i ka marrë koha. Them thjesht dhe shumë me përgjithësi, disa nga çështjet që unë i kam përjetuar atëherë, që i kam mbarë vrejtjet të ndërkohshme ma vonë, për dikun është fatmirësisht, dikun është fatkeqësisht kanë dalë në praktikë si të tilla dhe kanë pas të drejtë. Ta zonë zhvillime që kanë qenë rreth Kosovës, që janë shumë të ndihshme, çështja e dialogut, pjesa e partneriteteve apo hezitimet dhe çështjet të ngjashme, dhe ato do t'i qes pa ndonjë ta quajmë drohet veçantë, sepse edhe vetë koha që ka përcyer i ka verifikuar si qëndrime që unë i kam shprehur, qoftë edhe rezervat e mia, si të vërteta, apo vendimet që i kemi marrë, si vendime të dobishme që kanë qenë të marrë në ekipet të përbashkëta që kemi punuar. Cila ka qenë një prej atyre rasteve ma interesante në presidencën tuaj? Pra, sigurisht, shpallja pavarësisë ka qenë ditë të rëndësishme për gjithë qytetarët, po para asaj dite, ka pas shumë takime të ekipit të unitetit, ka pas shumë takime me faktorë të rëndësishëm ndërkombëtar gjatë atyre ditëve. Çka veçan prej atyre ditëve sa keni qenë zyrën e presidentit? Po, unë mund të veçoj disa ngjarje që janë tepër të rëndësishme, në rregull ajo pjesa natyrisht e përzgjedhjes time, fillimisht si kandidat dhe bisedimet e hershme që i kemi pas, them të hershme ato ditë, para se të bëhet publike, kanë qenë takime jashtëzakonisht interesante posaçërisht me ambasadorin amerikan, ka qenë Philip Goldberg ka qenë atë kohë. Dhe ajo tha ai zoti president se ju duhet me qenë trashëgimtar i zotit Rugova? Po, ishte e drejt për drejt, sepse ishte edhe përgatitje. Natyrisht kem pas biseda pak më të hershme edhe me pjesën e ekipeve të tjera, cilat në një formë apo në formë tjetër sot do t'i marra si pjesë të testimeve që mund t'jenë bërë për qëndrimet që unë kam, për kapacitetin, për aq sa mund të hetohet që disponoj për të pas një detyrë kaq të përgjithshme. Dhe në ecje natyrisht edhe për atë pjesën e veprimeve. E dini gjë që është thënë dhe këtë ma ka thënë njeriu që ka qenë prezent, qëndrimin e vetë presidentit Rugova për së gjalli. Atë e kom thënë një hera dy deri tash. Rugova ka thënë që ju duhet me qenë pasuesi ti në partinë dhe në presidencë. Rugova e ka thënë se unë duhet të jem njeriu që do të vazhdoj me bisedimet dhe të udhëheqë ekipin e unitetit. Të zavendësoj Rugovën. Ai nuk ka mund ta thot asnjëherë dhe s'ka mund edhe t'i thuhet se ti je në një gjendje kritike nga e cila nuk do të mund të shpëtosh fatkeqësisht edhe siç ndodhi, por e ka thënë se është Fatmir Sejdiu ai që do të marr mandatin për tec. Kujt i ka thënë? Këtë e ka thënë edhe ambasadorit amerikan. E di se është thënë edhe Petersenit se kanë qenë së bashku. Ka qenë edhe një nga njerëzit që është sjell me ta, nuk do ta them emrin tash, dhe një nga partia, nga LDK-ja, që është përcjell po ashtu që ka qenë aty, dhe këtë e kam verifikuar me fakte të vërteta se ka ndodhur ashtu. Dhe në ndërkohë pastaj kanë qenë këto zhvillimet e zgjedhjes sime që kanë qenë thjesht, unë ta quaj një për mua ka qenë një privilegje jashtëzakonshme, por dhe sfidë e veçantë. Nga formulat e para që unë kam përdorë dhe kam përdorë jo për kurtuazi, por esencialisht e kam di, është vështirë për një prezident të vijë në një pozicion, në një situatë të tillë çfarë kemi, pas një humbje të madhe të një njeriu që e kam vlerësuar dhe e vlerësoj sot shumë. Absolutisht. Kjo nuk ka qenë as qasje ta quajmë që unë ta them, e thash, për kurtuazi, as por se është e detyrueshme të thuhet asesi, por si një ndjenje e imja dhe si një përpjekje e imja që të jap maksimumin për periudhën dhe për mandatin që kam. Çështja e dytë tepër e rëndësishme që është lidhet thjesht me vetaktin, atë që thatë ju, ka edhe zhvillime interesante. Para kësaj është karakteristikë, sidomos pas përfundimit të zgjedhjes sime, marrja e përgjegjësive në një dinamik jashtëzakonisht të madhe të ngjarjeve, të zhvillimeve edhe brenda vendit edhe jashtë vendit. Dhe t'ju them të drejtën se pak kohë edhe kam pas për pushim. Gjatë gjithë mandatit tim 9 ditë pune i kam shfrytzuar për pushim.
9 ditë pune. Vetëm 9 ditë gjatë 9 ditë ato i veçoj, 9 ditë kanë qenë dhe asë një herë tjetër. Edhe të shtuneve dhe të dileve. Në fakt keni pas 2 mandate. Kom pas, më flasën e 2 mandate, janë gjithashtu gati 5 vjetë. Po, ka qenë pjesa me kornizë kushtetuese i zhedhë dhe pastaj me fazën tjetër që kemi ecë. Dhe natyrisht se kam dasht, jo se nuk kam besuar njerëz, absolutisht, po, se cilin pjesën e përgjegjësisë vetë, por kam dasht që të shterri gjithë çka është e nevojshme nga pjesa e kontributit tim. Dhe këtu ka qenë ajo pjesa e bisedimeve. Çka do të veçoja? Do të veçoja ta zam çashin që presidenti Ahtisaari ka pas. Dhe çashin inkurajuese edhe ndaj meje. Ai njeri kishte hetuar në fillim, e them shumë sinqerisht, se kam ta quajm një droje, apo një shqetësim se si do të shkojnë këto punë. Dhe kjo është pak jo modeste ta them, po më tha një fjali në momentin kur kishte ardhur një herë dhe me të bashkëshortën e vet. Kjo është takimi i dytë. Si krye negociator. Po si krye negociator, ishte takimi i dytë personali, ishte në zyrën time, dhe ndalje pastaj se zakonisht këta njerëz i kanë përcjell deri tek fundi i shkallëve, deri te hymja qendrore e ndërtesës, ma thot një fjalë, thotë e shoh se je pak i shqetësuar. Por them një diçka tjetër dhe ta them jo për të bë hatrin, ju jeni më i përgatitur se sa unë kur marr detyrën e presidentit. Për mua ishte një, ta quajmë hapje, një horizonti për me një njeri me kaq reputacion që të ketë një vlerësim të tillë. Natyrisht se këte ka bërë në bazë të bisedave që kemi pas, çështja se si kemi trajtuar, çka janë primare dhe çka është sekundare, dhe çështja e sjelljes thjesht e asaj që unë kam zgjedhur si binar të ecjes në udhëheqje me vendin. Dhe elementi i tretë lidhet prapë me këtë njeri që është tepër e rëndësishme, është pas gjithë asaj ecjes që kemi pas me bisedimet, komunikimi i tij në New York, që më pa thënë në selit Kombeve të Bashkuara, në një zyre qaje, kishte për shfrytëzim se ka marrë tek formula. Kjo është shtatori i vitit 2006. Shtator 2006. Shtatori 2006. Se dija do të pajtoheshit me te. Pra po thuaj se në fillim të procesit. Po ishte ajo pjesa e parë dinamike tepër. Kishim kaluar edhe atë pjesën e takimit elefantëve të jetë. Thëtë nuk ka mundësi tjetër, sepse e shoh se nuk ka pajtim në qëndrime, Serbia mban qëndrimet e veta. Ju si Kosovë keni këte dhe keni drejtën absolutisht që të lëvizni në këte që kemi programuar, sepse ishim në një koordinatë shumë thellë dhe me antarë tjerë të grupit kontaktit, posaçërisht me ambasadorin amerikan Wisner, edhe me përfaqësuesit evropian gjithmonë në takime që kishim, se kjo do t'jetë një pavarësi e mbikëqyrë për një periudhë caktuar kohë. Ashtu siç ndodhi. Ashtu siç ndodhi. T'ju them të drejtën, nuk isha rezerva shumë, me që disha se kjo mbikëqyrje, sepse thuhet aty pastaj në bisedë se do të përfundojë, nuk do të zgjat shumë. Kjo do të jetë pjesë. Shtetet do të njohen si shtet sovran dhe të pavarur, dhe kështu e kemi njohjen. Prej secilin nga shtetet që kanë njohur tash janë 112-13 vende. Unë kam lënë diku si Kosovë pavarësisht mbikëqyrë, por ka njohur si shtet absolutisht pavarur dhe sovran. Këtë pikërisht këtë e zonë të mirë. Është mirë të shikohet esenca e asaj njohje. Do thotë Kosova njihet si shtet sovran dhe i pavarur. Dhe me gjithë trajtimin ndërkombëtar, thjesht mbi bazë drejtës ndërkombëtare të një shteti sovran në kuptimin e njohjes ndërkombëtare. Dhe kjo ishte e fuqishme, unë thash po. Unë besoj se njerëzit në Prishtinë do ta pranojnë. Jemi të vetëdijshëm për sfidat që kemi, sepse kishte edhe probleme edhe në teren, edhe në natyrë të ndryshme të kundërshtimeve, por e kuptoj këtë qasje quaj tepër të sinqert dhe qasje që do ta mbroni në kuptimin e lëvizjes pozitive manej. Dhe në këtë kuadër natyrisht se mendoj ka qenë një qëndrim jashtëzakonisht korrekt i rëndësishëm, dhe kjo vjen do të thotë prej pas asaj peshës të madhe që e thamë pavarësinë nga kryesor. Dhe detali nga të fundit që është tepër i rëndësishëm është ne bënëm një cikël në vjeshtën e vitit 2007 të udhëtime, sepse kishim 120 ditë që ushtuan me propozimin e presidentit Sarkozy. Them drejtën, kam pas një frikë
Ka qenë një ditë e rëndë, fakt edhe në presidencë, në momentin kur u mësua që Sarkozy kërkoi edhe 6 muaj shtesë. Ajo tha në verë edhe kërkoheshin që të shkohet me edhe 120 ditë tjera. Kisha frikë, nuk kisha qëndrim negativ, ta shquajmë si kur dikush ka, ta shquajmë pjesën e paragjykimit, se e thanë francezët tash dhe mbajnë anën e sërbe dhe diçka absolutisht jo nuk e këm pas atë ndjenjë. Por kisha frikë se gjatë kësaj kohe mund të ketë ndonjë diçka që del prej binarëve zhvillimi pozitiv. Sepse ka dhe diçka në ndërkohë. Nëse ju kujtohet ju në verën e 2006 patar delegacioni i Këshillit Sigurimit komplet në Prishtinë. Përfshirë edhe përfaqësuesin rus. Po, ka qenë edhe përfaqësuesi rus. Vitali Çurkin ka qenë në Prishtinë. Kjo ka qenë ide e imja, thjesht ka qenë ide e imja. Në takime që kom pas dhe ju kom thonë atyre njerëzve, jo shumë. Fakt mbledhësit, po si... Po fakt mbledhës, ishte i udhëhequr nga ambasadori belg Verbeke, sepse kishte mandatin në Belgjika, që të udhëheqte me Këshillin e Sigurimit një burr jashtëzakonisht korrekt, jashtëzakonisht profesionist, diplomat shumë i rryer, dhe e di se është nga njerëz kalibër në Shtetet e Bashkuara, në Belgjik, dhe natyrisht ka qenë Shtetet e Bashkuara dhe ku tjetër në misionet të pavonshme, ardhja në Prishtinë. Në Prishtinë u hapën letrat shumë ashpër. Pse të ftohet, është naivitet, jo do të ndodhë kjo, jo do të ndodhë to, jo shohen në Prishtinë gjëna që mund të reflektojnë negativisht. Unë e disha se nuk i kanë as ata në vendet Afrikës diçka ma mirë punë. Po e marë paka shumë ta qumë si pjesë krahasimeve. E dita zëm një bisedë që kom pas me ambasadorin e Afrikës Jugut, Kumalo. Një person jashtëzakonisht i fuqishëm, që ishte një influencë totale të Serbisë. Dhe kur bisedojmë me te dhe i thom faktet, këto janë, organizon konferencë për shty pas nesh, vetë. Dhe thetë, për nëse unë do të pyetëm Afrika e Jugut, do të veproj me njoj, gjë që nuk ka ndodhë ma vonë. Mirë po ishte tepër e nevojshme ata njerëz vinë të shohin Prishtinën. Bëhat ajo pritje që ishte. Ajo sheti që ka pas përgatitje për incidente. Këta e kam informacionin prej generalit Këforit. Prej palës serbe. Prej palës serbe. Edhe në një farë mënyre mos jetë këtë pesha, po në kombinim edhe me misionin, me misionarët e Vitali Çurkinit. Që të ndodhë diçka dhe të prishët totalisht ta quajmë imazhi i asaj vizite, por nuk kanë pas sukses. I di ato lëvizje që kanë bërë ka Hoxha e vogël edhe ka gjitha ato pjesë ku janë edhe komuniteti serb, por finalja ka qenë e mirë, e mrekullueshme dhe tha njerëz kanë humbë pjesën e madhe ta quajmë të argumenteve hezituese. Dhe tash kthehemi te tema që e kishim në bisedë, ai 120 ditë i Sarkozit ishte i rëndë. Ne kishim nevojën që të vizitojmë qendrat e rëndësishme. Ajo që ishte e rëndësishme se vizituam Mbretërinë e Bashkuar. Gordoni ishte mikpritës, edhe ministri i jashtëm Miliband. Kaluam në Francë, ishte prap ministria e jashtme. Atje ishte kryeministri, këtu ishte ministria e jashtme. Nuk u takuam me Sarkozy. Mirë po ishte interesant, një shqetësim që e kom pas vrejt. Në rrugë e si për pas përfundimit takime që kishim me zotin Kushner, që ishte minister i jashtëm, që njifte Kosovën në gishtri, ma bërë një farë mënyrë në frëngjisht, unë frëngjisht e në flasë, kujtoj mirë, thëtë, do të godas nëse do të thush në një fjalë tjetër nga ajo që bisedum, sepse nevoja ishte të japim çështje të përgjithshme në para opinionit, atë formulën të quajmë normale, standarde që si ishte jashtë realitetit, por jo edhe veprimet eventuale, pjesën e këshillave dhe çka do shkojë. Për ta kalu atë... Natyrisht. Ishëm në Itali, dalema në fakt, na pret shumë mirë, jashtëzakonisht një përgatitje, dhe ishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Atje ka qenë takimi me Stephen Herdling, ka qenë përveç sekretar shtetit, dhe gjithë këto që kem pas me këshilltarin për sigurinë nacionale. Tu them drejtën, ajo këto tjerat kishin peshën e rangut, ajo kishte peshën e operativës. Dhe s'mund të harroj asnjëherë gjitha pjesët analizës që është bërë aty. Ka qenë e jashtëzakonshme.
Është detalj që unë do të them për ta qesë në letër të plot me segmentet apo me vijat themelore që janë edhe disa detale tepër të rëndësishme të ndërkohshme. Dhe diçka që ka ndodhë dhe e papritur ka qenë pranimi i Moratinosit që t'jetë një koqiri ynë në Madrid. Spanja kishte qëndrim negativ. Spanja ndodhej para zgjedhjeve të pranverës në Montevideo. Nuk ka pas atë qëndrim negativ sa ndodhi pas shpalljes pavarësisë. Jo. Fillimisht nuk është që e kemi menduar që Spanja do të jetë kundërshtare e këtij lloji. Ata udhëhiqnin me Osben dhe kishte ta quajmë një ecje mirë. Dhe këtë aranzhim, se nga njëherë duke edhe pjesë e sponsorëve, ka bërë Sali Berisha. Antarët e ekipit Unitet e tha, po qysh erdhe kjo vizitë. Njeri ishte angazhuar, kishte pas kontakte me Moratinosin disa ere, dhe ai pranon që të shkojmë. Dhe aty ka qenë një pjesë e testimit nga disa njerëzit. E ministrisë jashtme. Jo pse, asi, por Beogradi nuk ka qëndrim të keq ndaj juaj, pse s'po bani bashkë. Në një farë mënyrë, një diçka që megjithatë më duke naive. Po e them shumë të thjesht, sepse gjithë që ishim në ekip nuk ishin njerëz të papërgatitur për të kuptuar misionin. Dhe aty ka qenë një pyetje pak a shumë testuese, bukur e thellë e Moratinosit në takimin zyrtar që kishim pse s'po e shtyni shpalljen e pavarësisë, jo në këtë pranverë të hershme, po pak më vonë se i kemi zgjedhjet edhe ne. E dija realisht që prej Spanjës nuk del kur gjama tepër nga ajo pjesë mbështetëse që ishte e përzishme dhe se i kanë hallet e veta që i kanë marrë në mënyrën që i kanë marrë. Faktikisht disa po zgjedhje po qëndrim për Kosovën nuk kanë ndryshuar. Ne realisht ishim detyruar që të presim Serbinë me zgjedhje. Ishte shkurti 2008 në fillimi dhe ato ka përcyen nuk i dhash përgjigje as negative as pozitive, por ai e mori me vetë faktin që nuk i ktheva përgjigje, që nuk po pajtohem me idenë që ai kishte. Këto kanë qenë momentet më të rëndësishme dhe moment të... Cili ka qenë prej antarëve më të zërshëm të ekipit Unitetit për me bashkëpunu? Më të zërshëm. Më të vështirë. Shiko, unë menoj përgjithsisht... Kol Berisha s'po besoj që ka qenë? Jo. Kola ka qenë aty, ka qenë korrekt, nuk ka pas, por t'ju them drejtën, të zërshëm kanë qenë nga njëherë mes vete. Për shkak të rivalitetit, kanë qenë mes vete, me mu kanë qenë korrekt. Dhe unë kam qenë korrekt me ta. Dhe kam arrit, ma kanë thonë, disa prej tyre shpeshere, duhem të shprehem konsideratën për mënyrën se si ke arrit që të na mash bashkë. Sepse mbase mund t'jenë rivalitetet, mbase mund t'jenë edhe çështje tjera, po ka ndodhur nga njëherë që të kacafytën. Shamu. Një kacafytje kena pa dhe live, publikisht, e patëm pa mes... Fakta ka qenë edhe me ju, zoti Thaçi, me ju, me vetën Surrojt, pas një mbledhje të ekipit Unitetit, dolin konferencë me mu ka qenë gjatë zgjedhjeve. Edhe shpërndau plumba gjithandej. Ajo ishte gjatë zgjedhjeve të 2007. Në nëntor, ajo ka qenë pak ashtu një thumbim, mi për gjatë... Ende nuk ishin shpallë zgjedhjet. Jo, po ishte aty, ishte në prag tyre, ndërsa kjo pjesa tjetër jo. Me mu realisht nuk kam pas, unë duhet t'i falenderoj, përveç Kolës të tjerë kanë qenë matrise unë. Pavarësisht pjesën, po kanë ruajt institucionin, s'ka njerit pa gabuar, në base edhe unë mund të kem gabuar, por ata kanë bërë 2-3 veta prej tyre, le e themi nga njëherë kështu therrje, po nga njëherë edhe gati nivel asarimesh, shpesh herë e di, s'du të komentoj se çfarë biseda kanë zhvilluar, por nuk kanë kaluar në të mira personalisht, në kuptimin e zënkave që i kanë pas, nuk do t'i them sepse do t'a ruaj, me gjitha ta të frymë. Okej, të kalojmë të çështjet ma aktuale. Nuk keni mo kryetar nderi LDK-s, apo? Jo. Keni heq dorë? Unë kam heq dorë, po. Pse vendosët? Shiko, tash janë 2-3 çështje që duhet edhe i kam thënë, kam qenë në këshillin e përgjithshëm, sepse antar edhe i këshillit të përgjithshëm isha. Njeriu më i zëshëm, jo si kapric, po si projekt, për të thënë fjalën ndryshe, qëllimisht për të bërë më mirë. Dhe ajo ka shkuar në vesh shurdh. E di se, ta zëmë, janë edhe shambuj, ndoshta nga njerë edhe teknik, po janë me esencë. Ta zëmë ndryshimet në statut që janë bërë, i kanë bërë ndryshimet gabueshme, në cilat janë kthyer mas 4 vjete, kur ka kaluar një cikël zgjedhor,
dhe e kanë bërë ashtu si që këmë thanë. Apo heqja e njerëzve nga Këshilli i Përgjithshëm, për arsye se gjoja nuk janë antarë të kuvendit. Statuti i LDK-s prej fillimi, sepse jam nga njerëzit që jam në shkronjën e tij nga fillimi, me përjashtim të atij versionet më të hershëm. Po ndërkohë më njëherë në përmirësimet e tij, në begatimin e tij, në zhvillimin e tij, kam qenë nga njerëzit përgjegjës dhe realisht përgjegjës. Mbas mandatit që kisha edhe në parti. Si sekretari përgjithshëm? Sekretari përgjithshëm ma vonë ma heret isha antari i kryesisë partisë, kisha sektorin e drejtësisë. Po i ngarkum pak shumë me këtë çështje. Që ishte realisht një lloj ministrie faktike në vend për punët që kryenim dhe ishin çështje që praktikisht bëheshin për persona. Kjo lëvizje të Azami ishte të zvoglohet mandati nga 30 vjetë në 26 vjetë për arsye të pengesës dikuj që mos të bëhet. Në fakt ishte ky Trimi tash që është ky djali që është kryetari i Vushtrisë, ishte kryetari i Forumit Rinor, po pretendonte që të jetë edhe herë, po pse mos jetë ai ose edhe dikush edhe më i mirë, pse jo? Për mos ta futur atë, apo zvoglohet mandati, japin dikujt i cili praktikisht ka kaluar në një parti tjetër më vonë. Shumë interesant. Dhe isha te çështja e largimit nga Këshilli i Përgjithshëm. Dhe thash, statuti i LDK-s ka lejuar, dhe kjo ka qenë intervencë, e kujtoj edhe president Rugova, po edhe të tjerëve, që në Këshill të Përgjithshëm të përfshihen të hyjnë nëse kuvendi i voton edhe njerëz që nuk janë kuvend. Pse? Sepse ndodh që nga struktura deleguese në kuvend nuk janë krejt kuadrat që LDK disponon dhe që ka nevojë për to në fazat caktuara të rrugës. Është vetëm kjo, pra çështje e ndryshimeve statutare që ju ka bëj juve më tërheq, apo ka diçka personale? Jo. Ka një mlef personal, ndoshta të arsyeshëm, t'juin me kryetarin aktual të LDK-s, të cilin ju po të marrë në presidencë në një kohë ku pak kush dëshironte ta shihte në LDK, ju e morët, e vut me insistimin tuaj kandidat për kryetar të Prishtinës dhe më pas ndodhi ajo. A është më shumë kjo personale që po vazhdon? Dash janë disa çështje që për shkak janë gati 7-8 vjet që kam shkruar vazhdimisht dhe tash për gjendjen ta quajmë fizike që ka kryetari aktuali i LDK-s, unë nuk duhet të shohem pak dhe nuk janë çështje personale, duhet kem megjithatë ta quajmë atë respektin tim për njerëzit edhe në këto situatash. Është shumë e vërtet, unë kam marrë për këshilltar timin për sektorin e financave duke besuar thellë në ekspertizën e tij dhe kam insistuar që të jetë kryetari i Prishtinës nëse pajtohen të tjerë. Po. Ka pas zëra kundërshtues. Është shumë e vërtet dhe është e çuditshme diçka në më vonë ata zëra kundërshtues kanë qenë mbështetësit më të mëdhtë të tij. Ismet Beqiri zakonisht është kundërshtues për secilin kandidat. Nuk është vetëm Ismeti, kanë qenë edhe të tjerë, ose veç ma kanë thënë në sy kështu. Okej. Dhe pjesa e dytë është një diçka që unë nuk e kam pëlqyer, selektimi i njerëzve, largimi i njerëzve që mund të konsideroheshin të azam si mbështetës të një vizioni politik që kam pas unë, dhe ofrimi i njerëzve që s'kishin të bëjnë me LDK-n fare. Është një diçka karakteristikë se në dy cilësi që zoti Mustafa ka pas tek unë të azam, qoftë si këshilltar, qoftë si kryetari i Prishtinës, ai tek atëherë mund të konsiderohet se është bantar i LDK-s. Nuk ka qenë. Nuk ka qenë. Jo. Unë kam ka qenë figurë jo e pëlqyeshme në LDK deri. Mund të jenë edhe ato elemente. Ka shumë çështje që lidhen me luftën, ndoshta edhe të pavërteta, edhe të vërteta. Mund të jenë edhe ato, unë nuk jam lëshuar në to për këto. Mirë po, pjesa e mëvonshme ka qenë jo korrekte, nuk duhet të shkoj manej. Nuk duhet të shkoj manej. Mirë po, qëndrimet që i kam shpreh, unë i kam shpreh si qëndrime parimore. Urdhoni shikonin analizë, aty i kam bërë gati një libër i gatshëm është. Vetëm do të zgjedh momenti kur do ta botoj. Ta vejnë botim, bashkë mund tjetë, ndoshta edhe me këtë pjesën tjetër, mirë, por ka qenë jo korrekte, pastaj të bëhat në një farë mënyrë kapërcimi apo rrjedhja atë që e kam thonë, realisht dalja e LDK-s nga identiteti vet. Një identitet ne e kuptojmë vazhdimin ta quajmë të thellë të një filozofie politike të ndërtuar të azam prej idesë. S'do të thotë që edhe të tjerë tri që s'kan pas lidhje me LDK-n mos t'jenë në te. Mirë po kapërcimi, si kur thuaj nga njëherë do të bëjmë një LDK të re, LDK-ja re nën kupton të kapërcimi në një shtrat krejt tjetër, ta qëmë të veprimit politik, atë nuk e kam pëlqyer dhe kam thënë. Kudo që e kanë pas mirë, kam menduar që është mirë. Në zgjedhjet e fundit kanë ndodhur që edhe i kam ndihmuar. Nuk kam pas ndonjë angazhim, por azam një fjalë goje. Si po ju duket sot LDK-ja?
LDK sot, shiko, janë dy çështje që mund të veçohen. Ajo ka atë rezultat që falë rrethonave mund thuhet që është nga partia e parë me këto zgjedhjet e fundit. Ka grupin më të madh parlamentar. Kjo është e vërtetë. Të kryetarëve të komunave, numrimin e votave, kanë rrjedhë këto zhvillime qysh kanë rrjedhë ndarjave të vendosjes edhe të tjera. Nuk është fakt që duhet të trimëroj me garancë se do të jetë në ciklin tjetër që të pritet rezultatin në dobësinë e tjetrit. Prandaj duhet të them se janë dy rrafshe. E para është begatia e LDK-s është në një antarësi, në një strukturë, ta quajmë konstante të saj e cila del ose s'del në votime, por është LDK me shpirt. Dhe t'ju them këtu diçka, është jo modeste pse e them. Jam nga njerëzit e parë në LDK që nuk kam lëshuar LDK-n, nga shkaku se kam pasi dhënime shumë të madhe në te. E di se tjerët e kanë bërë sepse kanë bërë me kalkulime pazarash. Nuk ka qenë, e di, ka pas presione, ka pas kërkesa, ka pas lloj-lloj ta quajmë sitnisht, azam, që jo bolle shese që ka po të bëjnë e shqysha ne, pse s'delin parti tjetër, pse s'themeloni parti të re të jetë. Nuk kam menduar asnjëherë për arsye se jam nga themelët e saj. Dhe pjesa e dytë është pjesa që është, ta quajmë, aktuale, teknikisht që duhet menaxhohet më mirë. Unë edhe se LDK-ja ka mundësi me bë më mirë, absolutisht ka mundësi më mirë. Ka nevojë të korektimit në çdo fazë, të pozicioneve që ka pas. E keqja e madhe që unë kam vlerësuar që nuk ka qenë korrekte tek LDK-ja, ka qenë mos definimi i saj i qartë për problemet të mëdha që kanë qenë këto vite. Dikur sikur ka pas një taktizim apo frikë, apo gjatë kohës sa kanë qenë pjesë e qeverisjes apo edhe e qeverisjes edhe më herët. Që quaj pozitë dhe si ishte në opozitë, në fakt nuk ishte opozitë, sepse unë di disa kalkulime tjera që kanë ndodhur dhe ato kanë ndodhur realisht. Periudhën para zgjedhjeve 2013. Ja, 2010 është bë bashkë. Unë e di, edhe njerëz që kanë pas kundërshtar nga parti tjera dhe njerëz nga LDK-ja kanë qenë bashkë kundër meje në kuptimin se si është organizuar. Puna jo dihet. Për çfarë keni fjalën? Jo, u kam parë, kam fjalën në atë kuvendin e 7 që u zgjedh zoti Mustafa, domethënë rrëzimi, po e quajmë rrëzimi apo mosdhënia e votave për mua ka qenë një organizim edhe jashtë LDK-je, absolutisht. A keni synuar në atë kohë që të kandidoni eventualisht ose të mbështesni dikën për kundër kandidatit të Mustafës, apo keni qenë totalisht pa i interesuar për të marrë pjesë? Në kuvendin ku rikonfirmu zoti Mustafa. Në këtë? Jo, këtu ka qenë diçka krejt tjetër. A ju po flisni për kuvendin e 2010? Unë po flas për kuvendin e 2010-shit. E di se janë kujdestar gjithmonë, që është funit, po që legale partive tjera që të ketë ta quajmë ndërhyrjes aq sa mundet, i pash edhe disa shkrime që janë shumë interesante, këto di të rresaj. Në pjesën e dytë, jo, ka qenë një, ta quajmë, përgatitje ime, e them me shumë sinqeritet, me njerëz që mendojmë parafërsisht njëjtë në kuadër të programit esencial të DK-s, që të kandidoj. Ka pas një ndërhyrje tjetër ndërkohshme, Zonja Osmane ka hyrë si kandidat dhe ka pretenduar që të jetë. Unë nuk kam dashur që të hyj në një tresh. Dhe i kam thënë që nuk hyj edhe nuk kam dashur edhe për një arsye tjetër në mënyrën, në modelin se si u zgjodh që të votohet. Absolutisht i papranueshëm si model. Modeli me vota të hapta në mënyrën e aplaudimit, pa lënë debat, pa lënë lirinë e njerëzve që të votojnë. Unë sa di, si ishte shansa që të vërtetohet, ka qenë një gjysmë reale strukturës kuvendit që më kam shtetë. Gjysma kuvendit? Gjysma kuvendit. E them me shumë siguri, për arsye në bazë të informacioneve që kam pas, por ndodhi ashtu si që ndodhi, nuk kam hyrë, s'kam dashur të hyj dhe ka qenë asaj. Sot Isa Mustafa thot që është rrit LDK-ja. Edhe vërtet është që për shkak edhe këtyre që po thoni, pra përçarjes në vetëvendosje, garimit të PDK-s, AK-s edhe nismës në një listë për bashkët ku tashmë është pak sa e vështirë mu identifiku cilat kanë qenë votat e tyre dhe a ka pas rrjedhje apo jo.
LDK-ja është fakt që është partia më e madhe sot në vend, që nuk ka qenë prej 2006-ës ose 2007-ës, pra periudhën kur për herë të parë fiton PDK-ja. A është merit kjo Isa Mustafës edhe kësaj që ka ndodhur? Jo, unë mendoj se është merit e njerëzve të LDK-s. Se s'do t'jap argumente tjera për arsyet atyre konsideratave që i thash pak më herët. Unë them vetëm një detalj që mund t'ilustrohet pak a shumë, po ta quajmë me ndjenjen e kujdesit tim. Në rastin e parë kur ka humbur Prishtina, sikur që humbi edhe rastin e dytë. Unë i kam adresuar zotit Mustafa kërkesën time që të ndroj qasjen që ka për Prishtinën. Sepse përndryshe Prishtina do të humbet. Kam kërkuar për ti që mos të refuzoj dhe mos lënë anash njerëzit që janë simpatizant, ta quajmë edhe tjetër kuj, edhe ta quajmë personit tim. Se në fundit jeni një shtëpi. Jemi një shtëpi edhe ne nuk mendojmë ndryshe. Ai më ka dhënë argumentin e tij atë kohë, kjo është në shkurt të 2013-shit, që ishte heret ende pa filluar procesi zgjedhor, se sondazhet e mia japin se do ta fitojmë Prishtinën tash. Fakt sondazhet edhe kanë dhënë atë pasqyrë, po jo, sondazhet, po shiko, unë kam pas sondazhe tjera. Unë kam jetuar thjesht dhe me pjesën ta quajmë me ndjenjen e qytetarëve. Dhe të them diçka, paralelisht, në atë kohë ka qenë një si qëndrim negativ ndaj tij personalisht, dhe Shmend Ahmeti ka fituar në bazë të saj. Nuk e di ja kanë votuar njerëz të LDK-s, por e di shumë të tjerë që kanë votuar kundër. Sepse njerëzit e kanë thënë edhe në shprehje. Ato, ta quajmë formulat e atyre ditëve, nuk kanë qenë shumë të përshtatshme, prandaj nuk duhet të merrem më shumë se më vjen shumë, me të vërtetë shumë keq. Por ka ndodhur. Tash është një problem. LDK-ja ka nevojë që të bashkojë sondazhet, po e them figurativisht. Që të bashkojë njerëzit. Nuk shohin gjithë njerëzit njësoj. Dhe LDK-ja në këtë fazë që gjendet, nuk ka nevojë që ta quajmë ta pret me garancë rezultatin e ardhshëm. Nëse s'punohet. A beson që LDK-ja duhet me shku në zgjedhje nacionale me këtë kryetar? Apo beson që zoti Isa Mustafa duhet të largohet të t'japë rrugë dikujt tjetër? Unë them se LDK-ja duhet të bëjë një strukturim të mirë të udhëheqjes së saj, përgjithsisht. Ç'do të thosh Kjo është përgjegjja ime, do të thotë që të forcohet me njerëz në mënyrën më të mirë të mundshme. Në zgjedhjet e fundit kanë pas disa kuadra që janë konsideruar që janë prit mirë në elektorat. Unë them ajo duhet të zgjedhet tek e tek, siç thuhet tek e tek, pra qëllimisht njerëz që japin më shumti për të, që jetojnë me LDK-n, që LDK nuk e kanë trambolin për interesa politike, edhe personal që janë thjesht reflektojnë me elementet të tjera, si që dikush mund t'i mendoj, por si ta quajmë një hapësirë në cilën mund shprehin ta quajmë gjithë energjinë e vet, intelektuale dhe energji tjetër për ndërtuar, themi, një Kosovë më të mirë. Kjo është misioni më i mirë. A mundet zoti Mustafa mi prit prap LDK-s edhe mi fitu zgjedhjet? Zoti Mustafa kemi deklarime për gjendjen që ka dhe praktikisht unë nuk duhet, me të vërtet nuk duhet ta shtem. A keni kontakte më me të? A keni vizitu? Jo, unë nuk keni asnjë raport. Nuk e kam, jo, unë kam raportet e tunga tjetës, absolutisht. Kur shini në rrugë? Nuk, jo, kur shihemi edhe në ngjarje dhe në zhvillime, unë nuk jam njeri që s'jap dorën edhe që flas në kuptimin më normal të mundshëm. Po për raportet tjera nuk... Jo, edhe realisht nuk e kemi pas edhe përpara. Okej. Nuk e kemi pas edhe përpara, flas edhe në periudhat e mëhershme. Por është, ta zam, një kohë që LDK-ja ka nevojë me urgjencë, thjesht me urgjencë, që të shohet veten dhe të hyjë një hapi të rëndësishëm të strukturimit saj të ri. Okej. Tash ka plot ngjarje, plot deklarata mbrana LDK-s, që flasin që ndoshta LDK do të shkojë shpejt në një kuvend të jashtëzakonshëm. Ndërkohë që zyrtarisht kërkon zgjedhje nacionale, po paralelisht me këto ka ide mbrana që ndoshta do të hapet rruga për dikë tjetër që t'i pri LDK-s. Besoj se e ki përcjell këtë. Po, kam përcjell dhe nuk është opcion që duhet hedh. Duhet studiuar mirë dhe nuk është që duhet hedh, absolutisht. Janë disa njerëz që, disa kandidatura që ndoshta edhe ne mediat nga një herë i portretizojmë, po që mund t'jenë pasues të zotit Isa Mustafa në parti.
Për shembull është Lutfi Aziri, kryetari i Gjilanit, i cili arriti të fitoj në Gjilan, ndërkohë që predispozitat, madje edhe sondazhet e favorizonin komplet vetëvendosin. A e duket luta njëri duar për të qenë... Shiko, unë nuk do të shoh me njerëzdarë, sikur që i kompani porosi nga njerëz që kanë përgjegjësi, ta quajmë funksionale, institucionale në LDK, që është herët pak me portretizuar skenë. Gazetat e bajnë këte, unë e di nga një herë ta quajmë si kurreshje tyne nga një herë me porosi të mira. Unë nuk lidhem mas me... Shumicën e raste vja qëllojnë media. Jo gjithmonë. Ja keni qëlluar dikun, apo s'ja keni qëlluar fare, se ta zam keni bërë investim shumë të madh, ta zam ma heret flas, një investim shumë të madh ndiken që ma vonë kom dëgjuar njërin që ka investuar më shumë dhe thotë jam i zgjonjë. Kështu që unë s'do të nalem pak më shumë edhe më vje keq, ha. Okej, unë megjithatë do t'i bëj pyetje. Po më pse jo? Agim Velion. Për gjithë unë, po për flasë, nuk kam një vlerësim të tashëm. Është elektorati i LDK-s në momentin kur do të hapet kjo punë që do t'a vlerësoj mas mirë. Vjosa Osmani. Por se cilin prej tyre unë flasë, nuk i ndaj. Me Vjosën keni bashkëpunu, keni pas këshilltare në presidencë për gatë kohë. Po. Jeni duk në fakt shumë tafërt. Për shkak se ajo ka qenë gjithkund kur keni qenë edhe ju si president. Në mënyrë ka qenë dora djathtë të juj në presidencë. Ka qenë ekipin tim dhe kem punu bashkë për atë qëko sa ka qenë. Duket që ka pas rol më të madh se sa të tjerë në ekip. Jo, mendoj, ajo ka vuheq edhe shefin i kabinetit ka qenë. Kjo mund tjetë roli. Njerëzit në kabinet, ta quajmë punën e tyre e kam pas në disponim varësisht prej sektorëve. Dhe nuk ndaj njerëz. Kam pas njerëz që janë marrë ta zanë me sektorin e arsimit dhe të kulturës, zotin Berisha. Po. Që ka qenë dhe është një kuadër i jashtëzakonshëm. Berisha, po. Po, është një kuadër i jashtëzakonshëm. Kam pas edhe të tjerë, ta zanë, s'po do të shkoj tash me emra, po se cilin sektorin e vetë dhe punën që kam bërë, ta shkujmë edhe parë, ajo dukja e tyre në publik është basi pas sektoreve që kam pas. Dhe nuk ka qenë ta quajmë... Jo, se ka qenë më shumë angazhuar në aspektet juridike, ka qenë në pjesën e komunikimeve, komunikimeve dhe kontakteve që kemi pas. Për zotin Mustafa nuk folet për shkak të gjendjes ti aktuale. Po, zbesoj që është edhe kohë tash me folë për flasim, në fakt se pse ndodhi pastaj një ftohje raporteve mes jush. Po më ku ngeli hatrit e Vjosa? Jo, unë se quaj ftofje raporteve. Nuk e quaj, po e quaj diçka tjetër. Ta zam, ajo ka zgjedh një qasje që asaj i duket është, ta zam në këte kuvendin e fundit. Unë i kom thënë se nuk është mirë që të jem 3 kandidat, sepse mendoja të konkuroj edhe unë. Ajo ka menduar se është mirë dhe në fakt dikur ma vonë ka kërkuar mbështetjen time. Unë i kom dhënë një përgjigje që e them për sipër, nuk duhet të jap mbështetjen në diçka që do ta humbësh luftën këtë rast. Ju ishte bindur se ajo do të humbë të gara? Jo, isha shumë i bindur. Ishte modeli i zgjedhjeve, gjithë ato, ishte absolutisht i parësyshëm dhe e pjesë e skandaleve që ndodhen më herët. Ju dini ta zam dikush nuk lejohet që ty brenda, jo ne, jo ne. Diçka që ishte jo fort e pëlqyeshme. Jo fort, po s'ishte e pëlqyeshme. A vazhdoni, besoni se ka vend edhe për ju, pra që ju mund t'jeni prap një për njerëzve që do të merri me politikë aktive, apo e keni mbyll atë cikël? Jo, unë jam gjallë ende. Po, ndoshta ka kalu prej sferës interese, për shkak se keni pas një karrierë të bujshme, të lakmueshme prej shumë kujt, ndoshta nuk është më që ju intereson shumë ajo. Me plot energji e them, pra sa nevojitet mbështetja ime dhe puna ime, jam aty, nuk jam nga njerëzit që duhet të humbi vetën time, thjesht. Bile, një njeri ma pa thënë, njëri që besoj që ka pas drejt, ndoshta është jo modeste, dhe t'jen nga të rallë që nuk je humbë kur ke hynë politikë dhe nuk je humbë kur ke dalë jashtë saj. Nuk je habit, si që thuhet në popull nga njerë. Jo, jam këtu. Mund t'ju shohim si kandidat për kryetar të LDK-s? Shofi me kohën. Vlen një njëjti vlerësim, sikur që thash edhe për tjerët. Edhe për tjerët. Okej. Tash, sidomos për zgjedhjeve të fundit, fakt, u bën një taktizim, e bën zoti Sa Mustafa interesant, që vuri dikën tjetër, zotin Abdullah Hoti, për kandidat për kryeministër, ndërkohë që vetë mbeti kryetar.
A ju duket një formullë që duhet me vazhdu me mbet në LDK? Apo ai që do t'jetë kryetar, ai duhet me qenë edhe kandidat për kryeministër? Unë mendoj se varet prej kontekstit kohor. Esencialisht prej kontekstit kohor. Është edhe kjo praktikë që e thatë ju, është edhe praktika që lideri i partisë merr edhe pozicionin përgjegjës, por është varet prej kontekstit kohor se si. Je dini, ta zam edhe në kohën kur kemi ndërtuar qeverinë e parë. Pas luftës, ishte Zoti Rugova shkoj president? Rugova shkoj president, tha që nuk shkoj kryeministër, ishte Bajram Rexhepi që ishte. Nuk shkoja, nuk e lanë. Pa ta, shiko, unë s'do të nalem në shumë këto, që ju e dini shumë qka, por them nuk shkoj, ishte. Edhe këto situatat nga njerë janë, se që i kalkulime, po ndoshta kombinime që mund të ecin në fazat saktura dhe mund tjetë edhe ajo pjesa klasike që e gjemë nga të gjithmonë. A shini rrezik që LDK-ja mund të përqohet për shkak të shpërfaqjeve, të ambicjeve të njerëzve, ambicjeve të ligjshme të njerëzve, për me qenë kandidat për kryetar të LDK-s, pra pavarësisht asaj që thuhet që zgjedhjet në LDK-ja në vitin e ardhshëm, pakush beson që të tjenë fakt vitin e ardhshëm. Para LDK-ja ka rëshqit një vjet pa arsye, e them pa arsye dhe jashtë statuti, në zgjedhjet e 2015. Është dashur të mbahen 2014 dhe s'ka pas asnjë arsye që ato mos të mbahen. Ajo në një farë mënyrë ka qenë grabitje një viti komplet. Dhe e dyta, unë s'do dëshiroja që në LDK që të bëhet një praktikë e tillë, po të mbahet rregullësia se funit edhe pjesa ta quajmë formale statutare e respektimit normës është esenciale për identitetin e një partie politike. Një. E dyta, nëse ka njerëz që mendojnë asaj, kam dëgjuar ndonjë deklarat. S'do të them se kush, kam dëgjuar ndonjë deklarat se nëse unë s'do të jem dhe nëse sfitoj unë do të përgjysmohet partia diçka. Mendoj se nuk i bën nder as atij, asaj, po flas në kuptimin e formulimeve, qoftë mashkull, qoftë femër, që të rezonoj kësaj sepse në një farë mënyrë me vetë këtë element tregon se cila është ambicia e tij. Unë mendoj se LDK-ja nuk do të ketë, them esencialisht, nuk do të ketë qarje në këtë kuptim. Do të jetë stabil sepse funja ka pas shumë kohë për të pa se çka ka qenë e mirë dhe çka ka qenë e keqe në punën e saj. Dhe veçanërisht në këtë ta quajmë 7-8 vjeç. Sepse kanë qenë shumë sfida dhe shumë tema të mëdha. Asaj përçarjes të cilën juve ju patra përbar 2006-ën. Po 2006-ën po. Më kthy mrapa prej asaj kohe, po mënej çfarë besoni që ka shku gabim, edhe a besoni që keni pas ju faj në atë kuvend 2006-ën, apo ka qenë komplet përgjegjësi e krau tjetër në këtë rast në Gjadacit? Shikoni, faj kom pas që njerëz ma kanë thënë ma vonë, mbase mund do t'ishte e nevojshme. Në momentin kur unë jam zgjedhur dhe kam marrë mandatin dhe urdhër trokit dhe mashtruar nga të gjithë, që ndoshta në atë atmosferë të acaruar nuk kam prit pak kohë ta quajmë një dhe diç për të ra tensionet e krijuara. Unë kam vlerësuar ndryshe, kam vlerësuar se megjithatë është më mirë se kjo në një farë mënyrë do të thellonte hendekun e ndarjes, dhe ndarja në një formë është paralajmëruar 2-3 javë përpara, nuk është e imja. Unë thash para një model, jam nga njerëzit e parë esencialisht dhe ka të tjerë që nuk kam lëshuar LDK-n për shkak të dhënimit. Ndarja... Jo, vetë edhe një element. Ajo që ka ndodhur, ka qenë me porosi, kanë qenë shumë faktorë. Edhe brenda LDK-s, edhe jashtë LDK, besa, t'ju them me shumë bindje edhe nga faktorë ndërkombëtar. Që kanë nxit, s'them për plasjen, por kanë nxit njerëz tjerë në një formë që të jetë konkurim për marrë, ndoshta edhe në një rezultat të tillë të ambicios të dikujt të krijojë parti politike tjetër. Dhe e kanë bërë parti politike. Thuhet se janë rrah me Karika, nuk janë rrah. Unë kam qenë aty. Jo, ka qenë gjujtje Karikës në dikën dhe nuk ka pas kthim të Karikave të tjera, në mënyrën se që është pamë. Kuvendi Karikave është gjetje mediale. Si, metaforë. Pikërisht. Unë kam qenë një për njerëzve aty. Në fakt, si gazetar normalisht, zoti president, zyrtarizimi ndarjes, që në këtë rast, ndoshta edhe ju keni pjesën e fajit tuaj, ka ndodhur në Gran, pas disa ditëve ku zyrtarizu kryesia e partisë.
Pse zotit Daci dhe tjerë nuk u bënën pjesë, nuk i bënët ju në fakt pjesë e kryesisë partisë? Për shkak se ai ke momenti ku ta thanë, "Okej, ne vazhdojmë tutje." E ke gabim. Unë ata njerëz i kom shtin këshill të përgjithshëm. Jo, fjala për kryesi më pas, pra nuk u zgjodhen në kryetar ose në pozita tjera. Jo, të lutem. Ata njerëz, s'po du tash me emër me i marr, kanë qenë disa prej tyre kanë qenë në këshillin e përgjithshëm, që është organi më i lartë politik mes dy kuvendeve. Edhe kreator praktik i politikave. Kryesia është një segment, jo të ndëgjojmë sepse ka pas edhe diçka tjetër që duhet ta sqaroj, ndoshta s'kam pas mundësi herave të tjera. Dhe e dyta, projekti për ta shkatëruar LDK-n dhe për bërë thjesht ndarjen ka dalë në sipërfaqe që a di kur unë kam fituar. Unë e di se në Grand, atë që jo përmenin, në sallat e Grandit janë thy gota. Janë ardhë njerëzit qysh që janë ardhë dhe din mënyrën e intervenimit qysh është bërë dhe aranzhmanet që janë bërë për të ardhë deri aty. Dhe pastaj fatin e mavonshëm të atij subjekti politik, njerëzit e kanë pasur që ka ndodhur dhe kanë ardhur gjithë dhe ka met pa antarësi, e dini shumë mirë. Po u domi u bë. Jo, po shiko, po. Dhe e dyta, ka qenë një akuzë që më shpërcjell nga dikush edhe i jashtëm, akuzë jo më shumë ta quajmë një debat. Nuk është bën mirë se asnjë prej dugazhinit s'është në kryesi dhe në organet në strukturën e udhëheqjes, që ka qenë falso, ka qenë jo e vërtet. Thuaj. Edhe pse ta zam se presidenti Rugova ka qenë nga dugazhini dhe tash nuk ka, ta quajmë një akuzë shumë e rreshme se ndodhi kësaj. Po i marr me radhë. Kol Berisha ishte nënkryetar. Prandaj Ekrem Kryesiu ishte prizren gavitim në atë hapësirë. Ishte Nekibe Kelmendi, ishte Pej. Fadil Ferhati ishte Istog. Ishte Ram Manaj, klinë sekretari përgjithshëm. Çka? Lutfi Aziri ka qenë i vetmi ta zamë një krahu tjetër. Gjë që unë duhet të them diçka tjetër. LDK-ja një të mirë që ka pas dhe besoj se duhet ta pat, ta vazhdoj gjithmonë, nuk duhet zguxon asnjëherë të bie në tabanin apo në rrafshin e partisë regionale. Po të ketë shtrirje të fuqishme në gjithë antarësinë e saj, në gjithë mekanizmat që i kanë në gjithë hapësinën e Kosovës. Ju pyeta për ato ditë në fakt, për garën që ka qenë, për mund është të ka qenë gara më interesante e zhvilluar ndonjëherë brenda partive politike, pavarësisht se edhe demokratike, prej ashtu pjesën e fundit të kuvendit zgjedhor. Por në fakt ka qenë garë demokratike për shkak se është zhvilluar fushat. Ndoshta ju jo, njerëz të ju i po, Dacit ka pas një mobilizim, po besoj demokratik, që është i lakmueshëm edhe bojnë shumica e shteteve ndodha ajo garë. Tash, këtë kohën e fundit, sidomos në vetëvendosje, e pam që garat ndoshta është pamundur të zhvillohen në Kosovë. Shumë kush thotë që për liderët partive politike ndoshta duhet me pas kompromis. Për shkak se garat po na nxjerrin me një situatë tjetër. Mbase mund të keni drejt për pjesën e parë se është realisht dikun edhe nuk mund kapet sensi apo ideja e garës. Dhe kalon në punë tajfesh, që është e rrezikshme. Dhe e papranueshme. Por është tepër e ligjshme që njerëzit dhe simpatizant në një farë mënyrë, shikoni situatën si e keni pas me Sejdiun ta zam. Edhe para momentet e gati shumë kritike që i kishte tash në bërjen e qeverisë re. Që zgjati Po që ishte edhe kërcënimi i zonjës Merkel, sa ajo periudha e Vlanit. Absolutisht. Sa mund ta kapim ne që ajo tipi demokracisë dhe i garës, se kom thonë gjithmonë se demokracia s'ka pikë. Tjeti kuptueshëm për qytetarë dhe të mos rrshqas në terenin e tajfeve, mos rrshqas në natyrën ta zëm qoftë edhe nëse s'ka konflikt që pala tjetër të përjashtohet dhe të mos jetë prezente fare me bojkotin. A duhet të ketë kompromis edhe në LDK për zgjedhjen e kryetarit të ri? Unë mendoj se duhet të ketë përpjekje për zgjedhjen. Apo duhet të ketë garë? Jo, unë mendoj se duhet të ketë përpjekje për të zgjedhur kandidati më i mirë në mënyrën më të sinqertë mundshme të bashkëpunimit. Kompromisi nuk kupton diçka tjetër.
nëse e kupton atë pjesën e realet të tij. Te kompromisit e ne zakonisht të gjojmë një figurë për cilën pajtohemi të dy. Po mirë dhe unë them, ajo është një natyrë krejt tjetër, por nëse me kompromis nën kupton që të heqesh dorë nga një projekt politik dhe me këtë të bësh diçka tjetër është pak problem. Është pak problem. Okej. Është pa problem. Po natyra e përpjekjeve për të zgjedhur dikush që vërtet ofron gjithë njerëzit dhe ka kapacitetin. Dhe ka kapacitetin për të bërë të mirën, pse jo? Absolutisht mund të jetë një qasje e drejtë. Kalojmë te një çështje tjetër. Apo përcjellni punën e presidentit Thaçit, si po ju duket si president? Po shiko, tash unë e kam thënë gjithmonë, jo vetëm për te, por për gjithë tjerët, pak e ruaj deklarimin tim për shkak të të asaj vis të pozicionit njëjtë dhe nuk lëshohem personale asnjëherë. Unë do të dëshiroja që secilin në mandatin që ka të le gjurmë të mira për vendin. Aktualisht, patëm javën e kaluar një mbledhje shumë të rëndësishme pas disa kohësh të grupit kontaktit në Washington për Kosovën, ku në një mënyrë i vunë konturat e asaj se si do të jetë dialogu i ardhshëm mes Kosovës dhe Serbisë. Simas gjitha gjasave, zoti president, do të jetë dialogu i fundit, domethënë faza finale e dialogut me Serbi, pra që do të kulmojnë në një diçka më të madhe se sa kemi parë deri tash. A jeni në rrjedhë apo përcjellni këto se çfarë po ndodh edhe mbas të asaj që shihni? A besoni që do të jetë proces i shpejtë edhe përfundimtar i dialogimit me Serbinë? T'ju them drejtën, sot ishte një raportim pak më i gjerë rreth kësaj çështje dhe sa pash unë do të dëshiroja vërtet që dialogu të hyjë në fazën e vetë të shpejtuar. Me zgjedhje natyrisht që do të jenë të mbështetura në bazë të arriturave të deri tashme të përbashkëta, flas kur është fjala për Kosovën me Bashkinë Ndërkombëtare. Dhe të mos kompromitohet në asnjë formë ajo që është më rri. Ai tipi ultimatume që kishte dhënë zoti Miqell dhe kush ishin përfaqësues të Bashkimit Evropian, përfaqësues të Mbretërisë së Bashkuar, mendoj se është një sinjal i përkushtimit mbase në kohë tash, se edhe pse është shumë çka ka shkuar bukur shumë vonë, për të përmbyll këtë çështje të dialogut mes dy vendeve. Dhe paralelisht pash edhe një deklarim tjetër nga Kombet e Bashkuara se dialogu do të vazhdojë në një formë shumë nga vendet atë që e kam thënë dhe nuk heq dorë. E mendojnë dialogun si diçka gati që të jetë forcës përbashkë mes dy vendeve, eventualisht edhe del çka del edhe në bazë saj pastaj kur këto të pajtohen ta bëjmë edhe njëjën ndërkombëtare të Kosovës në këtë rast. Mendoj se është tepër e nevojshme që kjo të mbyllet. Ajo që kishte thënë Klarku sot, mendoj se ishte porosi e mirë, se me Kosovën nuk janë kryer gjitha punë, flasin kuptimin pozitiv, dhe duhet të përfundoj këtë cikël, sepse ka gjasa që nëse vazhdohet me këtë mënyrë, me ato tërheqjet e vazhdueshme, me pjesën jo kush kene mbështet, posa që është Rusia me ato mbështetjet që vinë nga Serbia, që të zgjatët edhe të humbë në esencë, realisht, dhe të mos të mbetet ky tension. Edhe i kësa natyre. Si besoni që do të zgjidhë, pra, cili është zgjidhja e kësaj, çfarë do të kulmoj dialogu? Për shembull, këto ditë në intervistë që ka dhënë tek ne zoti Blerim Shala, thotë që mund të jetë pra një zgjidhje që Kosova të bëhet pjesë e OKB-s, pa votën kundër, domethënë të Rusisë, ndërkohë që Serbia nuk e njeh në mënyrë eksplicite Kosovën. Këtu është një formulë që kam trajtuar dhe një fazë më hershme, nëse është kjo kësaj. Modeli 2 Gjermanive. Kjo nuk është problem i madh, dhe mendoj se është e kapshme. E pa kapshme dhe rrezikshme është teza tjetër. Ta zonë pëlqimi i Serbisë, jo, ajo është plus. Po pëlqimi i Serbisë që Kosova të ketë prezencën e saj në Kombet e Bashkuara gati në modelin çfarë ka pas Ukraina dhe Bielorusia bashkë me Rusinë, si bashkim sovjetik, po 3 vende me karrikën në OKB. Që ka qenë shumë e rrezikshme. Kjo nuk kupton që Kosova do të trajtohet si pjesë e Serbisë, një Serbi e madhe në këtë rast, dalë se fitimtare nga ky proces,
Në rregull, s'prish punë. Por kjo pjesa tjetër, me këtë natyrë, kjo është e kapshme, do në studim natyrisht, se çdo fjali, çdo fjalë ka të nevojës për kushtim në analizë të thellë, dhe mund të jetë, sepse fundja, nëse Serbia detyrohet, por kjo mos ndodhë sikur që ndodhë nga njerë në aspektin formal juridik, e mori mandatin dhe ka fjalë tjetër, mos të ndodhë që e pengon Kosovën në këtë ecje dhe ecja e ma vonshme e Kosovës në procesin integrues. Ka dhe diçka rreth bashkimit evropian. Është një test që kohët e fundit është ka bisedohet. Çështja e vendimeve të shumicës, jo vendimeve të detyrueshme të konsenzusit. Unë nuk duhet të fyej as në Maltën, apo Ciprën, apo Andorën, apo ndonjë vend të bashkimit evropian që kanë, ta quajmë, fuqi minore, po janë anëtarë dhe konsenzusi edhe vota e tyre është e domosdoshme. Por të kalohet në pjesën tjetër pikërisht për shkak të një praktike, sepse ka disa vende që ta marrim shembullin e Kosovës, 5 vende, Spanja, Rumunia, Slovakia, Çipra dhe Greqia, nuk e kanë njohur dhe ne kemi probleme të mëdha në proceset e ecjes tonë. Vërtet. Zoti President, flitet ndërkohë që Kosova duhet ta përgatisë një ekip të unitetit. Pra, prap thuhet një ekip si ai i krijuar në 2006. A besoni se LDK-ja dhe partitë tjera duhet të bëjë pjesë e këtij ekipi dhe kush duhet me qenë udhëheq? A duhet me qenë prap presidenti? Këtë rast zoti tha që udhëheq i këtij ekipi të unitetit që do të bisedojë me Serbinë. Këtu janë dy çështje. E para, kjo mënyrë si ka shkuar deri tash ka shkuar ndryshe. Ka shkuar mbi bazë të përfaqësimit institucional, qoftë si president, qoftë si kryeminist, edhe i keni pa ato kapërcime që janë bërë, nuk e di, janë krejt arsyeshme, flas parimisht. Dhe e dyta, në një ecje për të përmbyll këtë ta quajmë rrugë jo të lehtë për neve. Dhe me shumë pengesa dhe ka disfavore, absolutisht. Unë mendoj se duhet të ketë një konsenzus nacional. Absolutisht po. Edhe partitë, sepse kjo shprehet përmes ta quajmë forcës politike dhe deklarimet subjekteve politike, dhe partitë politike që janë në opozitë duhet të jenë pjesë e një konsenzusi të tillë, dhe natyrisht partitë që i kanë pushtet. Nuk është fitore për PDK-n, apo për LDK-n, nëse njëra apo tjetra i prish punë njëra tjetrës, kur është çështja e temave të mëdha në interes nacional. Pra ju besoni që duhet të ketë një kompromis, partitë duhet bëhen pjesë? Unë mendoj duhet të kenë një marrëveshje. Duhet të kenë një marrëveshje, e cila çon në zërin e përbashkët për të marrë ta quajmë një finale të mirë. Okej. Zoti President, faleminderit që keni qenë mysafir në presin. Faleminderit edhe ju. Përshëndetje. Shikues nderuar, kemi biseduar me zotin Fatmir Sejdiun, ish president i Kosovës dhe ish kryetar i LDK-s. Bashkë shihemi nesër mbrëmë, natën e mirë.